të gjitha falënderimet e plota, zemadështia absolute, i takojnë vetëm Allahut të madhruar, Zotit të vetëm të gjithësis. Ate e falënderojmë që na bani prej muslimanëve dhe na udhëzojnë në këtë fetë pasër islame. Duke na ba vëlezër me njëni tjetrin, ku të që jemi dhe nga të që jemi, të gjithë jemi vëlezër. Pasaj të gjitha salavatet dhe selamet të mate për zemërta, ja dërgojmë sot në këtë ditë dhe në çdo moment të jetës sonë, ma të mirit dhe ma të shtrenjtë të krijesave të Allahut, Hazreti Muhammedit alayhi salatu wa salam, që u dërgua mëshirë për të gjitha krijesat. Pasaj me mbarësinë Allahut azza wa jalla them, të dëruar vëllezër besimtarë, në këtë ditë të begat të gjumas, në këtë muaj të madhmushëm të Ramazanit, pa tjetër që një vëmendje shumë të veçantë, ja kushtojmë dërgesës e pejgamberit tonë alayhi salatu wa salam, për të cilin do të pyetim në ditën e gjykimit. Ja kushtojmë një vëmendje të madhe për të pyetur gjithë secili për nëse çfarë marrëdhënie kam unë si musliman me pejgamberin tim alayhi salatu wa salam. Dhe se si muaj i madhmushëm i Ramazanit na shërben si një stacion i rëndësishëm për ta forcuar marrëdhënien tonë me pejgamberin alayhi salatu wa salam. Dhe lexojmë në Kur'anin famular të surën Ali Imran, një ajet kuranor i cili na merr përdorë duke na treguar rrugën se si duhet të sillemi me pejgamberin alayhi salatu wa salam. Allah azza wa jalla urdhon të thotë: "Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Thuaj, nëse e doni Allahun, më ndiqni mua. Pra Hazreti Muhammedin alayhi salatu wa salam, më ndiqni mua që ti doj Allahu. Jo vetëm kaj, por wa yaghfir lakum, edhe t'ju falë gjunahet tuaja, sepse Allahu është falës mëshirues. La ilaha illa Allah. Prej rrugëve të faljes e gjunaheve është pasimi i pejgamberit alayhi salatu wa salam dhe ndjekja e rrugës së dashnisë së tij në këtë botë dhe në këtë jetë kalimtare. Jo më kot pejgamberi alayhi salatu wa salam urdhon të thotë në hadithin e transmetuar nga Imam Buhari: La yu'minu ahadukum, nuk do të arrijë plotësinë e besimit asnjëri për jush derisa të jem ma i dashur për te se sa baba i ti dhe fëmia i ti dhe mbar njerëzimin. Që do thotë se nëpërmjet nënshtrimit ton ndaj dashnisë pejgamberit alayhi salatu wasalam, ne mësojmë ma mirë se askush tjetër se si me e dashur babën, si me e respektu nanën, si me u përkujdes për edukimin e fëmijëve tanë, si me e respektu dhe me e dashur çdo njeri, ku do qofë dhe si do qofë, sepse është krijesa e Allahut dhe është rob i Zotit, sikurse të gjithë ne jemi robët e tij. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na tha dhe na dërgoi mesazhet e dashnisë së tij që para se të vinim në këtë botë. Tha një ditë, teksa rrinte me sahabët e tij, se ata që më së shumti më duan nga ummeti im, janë disa njerëz që do të jetë ndonjëri prej tyre familjen dhe pasurinë e tij vetëm për të më parë. La ilaha illallah. Ne lexojmë dhe shohim sot shumë njerëz që edhe i këndojnë dashnisë së pejgamberit alayhi salatu wasalam duke thënë: "Ah sikur të shihja ja Rasulullah, ah sikur të isha me ty ja Rasulullah, ah sikur ta prekja dorën ja Rasulullah" dhe ndërru pak. Nuk ka nevojë për emocione të cilat nuk kanë rezultate në marrëdhënien tonë me pejgamberin alayhi salatu wasalam. Po patjetër ah sikur të shihja e ahë si kur të prejka, por ndalu pak. Ty të ashtan mundësia ma e mirë me e pa pejgamberin alayhi salatu wasalam, me e prejk dorën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, duke e dëshmu dëshmin e pejgamberit alayhi salatu wasalam me sjellje tuaja në përditshmërinë e komunikimit tënd me njerëzit, duke mos e majt islamin tënd dhe dëshmin e pejgamberit vetëm mërënda 4 muarve të gjamis, duke e përhap dëshmin e pejgamberit dhe atë shpartit do të doje me të pa pejgamberin alayhi salatu wasalam duke e vepru në marrëdhënie me gruan tënde, me fëmijët e tu, me shoqërinë tënde, me farefisin tënd, me njerëzit me të cilët ti komunikon dhe punon, musliman qofshin ajo musliman, sepse ti marrëdhënien e ke me Zotin e gjithësisë. Ti nuk e ke marrëdhënien me X-in dhe Y-in prej njerëzve. Ti nuk pret falënderime dhe shpërblime nga askush në botë. Ti je prej atyre për të cilët Kurani famular thotë: Inna ma nut'imukum li wajhi Allah,
Pra ajo çfarë ju japim, ju ushqejm, ju bajm mira, është vetëm për hir të Allahut. La nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Nuk duam as falënderim dhe as mirënjohje. Na lu pak sa dhe pyetë veten, në marrëdhënie me pejgamberin alayhi salatu wasalam, a jeti prej atyre që po të shihte pejgamberin alayhi salatu wasalam, do të buzëqeshte, do të ishte i kënaqur me ty? Me veprën tënde, a jeti në pozitën e temimit dariu? Temimit dari, a i cili ndriçoi xhamin e pejgamberit alayhi salatu wasalam me ato fenerët ndriçues, me vaj, kanilat me vaj. Dhe pejgamberi tha, kush ndriçoi xhamin tonë? E ndriçoi Allahu. A ke vepru diçka në jetën tënde, në përditshmërinë tënde, që me meritu bekimet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sa me u than për ty, e ndriçoi Allahu? A ke vepru diçka me të cilën nesër në ditën e gjykimit kamo u kënaq pejgamberi alayhi salatu wasalam prej sjelljes dhe punës tënde? A është agjërimi i Ramazanit ton sot i imi dhe i juaj i bashkë në atë gratë që do të pranohet nga Zoti i gjithësisë dhe do të mburret pejgamberi alayhi salatu wasalam para të gjitha krijesave me ne përpara kret të mbetur në ditën e llogarisë? Pyet veten tënde kur shohësh në syfyr, a zgjohesh sepse pejgamberi të ka thënë hani syfyr sepse ne të ka bereqet? Jo, sepse ne kemi urinë atë moment. A është moment fjetje, është moment gjumit, është moment pushimit. Mirë, po ne zgjohemi sepse ne besojmë se me të vërtetë aty kohë ka bereqet, bereqet për shëndetin tonë, bereqet për kohën tonë, bereqet për harmoninë tonë familjare, bereqet për marrëdhënien tonë me agjërimin, bereqet pafundësisht. A e kontrollojmë ditën tonë të agjërimit për t'u bindur pejgamberit alayhi salatu wasalam, që e duam dhe themi ah sikur ta prekja dorën, e ah sikur të shoh në ëndër. Jo. Mos po pas ëndrave, por përpiqesh në ditën e agjërimit tënd të veprosh, të veprosh atë që pejgamberi thoshte, se ai i cili qëndron pa ëndran dhe uritet një ditë në rrugën e Allahut. Por duke u distancuar nga të gjitha ndalesat dhe duke hequr dorën e tij nga pasuria e muslimanëve, Allahu do ta ushqej atë nga frutët e xhennetit. Pyet veten tënde dhe thuaj me veten tënde, ja Rasulullah, unë sot ta kam marrë fjalën. Ja Rasulullah, sot agjërueshëm, jam larguar nga çdo ndalesë që kam pas mundësi më largu. Dhe dora ime nuk ka prek aty ku nuk duhet, sepse unë jam njeri i ndershëm. Unë jam njeri i pastër. Unë jam njeri i moralshëm me dashninë tënde. Edhe me ulëzimin tënd, ja Rasulullah. Dhe pastaj thuj sa të duash, ah sikur të shoh në anër. Ti me veprimin tënd është sikur të ishe bashkohës i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ti me veprimin tënd këtë e ke sjell pejgamberin tënd alayhi salatu wasalam në 2023-shin për të dëshmuar morali dhe dashnia e pejgamberit tënd alayhi salatu wasalam në sjelljen tënde, në agjërimin tënd, duke mos e banalizuar marrëdhënien tënde me Ramazanin, duke qëndruar thjesht pa ëndran dhe pa pirë, dhe duke mos u përkufizuar me atë çfarë është syneti i pejgamberit alayhi salatu wasalam në ditën e agjërimit. Ja Rasulullah, sa të du, ja Rasulullah, më shkojnë lotë sy për ty. Mirë, po kur vjen dita e agjërimit, alayhi salatu wasalam urdhon të thotë, ai i cili nuk largohet nga gënjeshtra dhe të punuarit me te dhe nga shfaqja e ignorancës, dhe përmet arrogancës dhe veprimeve të paduhura, po të di se Allah nuk ka nevojë që ai të rrijë pa ëndran dhe pa pirë. Ah, meselia është e mbyllur. Është synet i pejgamberit alayhi salatu wasalam që duke qenë agjërueshëm, ne me dëshmu forcën e karakterit, dignitetin tonë, krenarinë tonë, personalitetin tonë, aftësinë tonë për ta mund të ligën dhe për të dëshmu njerëz të pastër, njerëz të ndershëm, njerëz punëtor, njerëz që ecin përpara, njerëz që nuk i pengon asgjë, as puria, as etja, as frenimi nga disa epshe jashtë Ramazanit apo jashtë kësaj kohë të lejuara, por që nuk kufizohen me ato për të majtë torçën, pishtarin e udhëzimit dhe dinjitetit dhe kanarisë islame të dur të tyne, në zemrat të tyne. Po vlezën. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thosë se do të dëshiron të zonjeni për tyne, do të jepte familjen e ti, pasuninë e ti, për që të mëshifte, dhe vendose vetën tënde në pozitën e Hazreti Ebu Bekrit, i cili në shpellën e Thaurit është një shpellë shumë e vogël. Teksa pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte në pushtet, tek shoku dhe shoqënuesi i tij dhe ishte kot, pak, se marr zhumi pak. Hazreti Ebu Bekrit e pikëskon diçka. Asa nga dhimbja
e asaj plage i shkojnë lotu. Që binë mi trupin dhe ftyrën e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe zgjohet dhe i thotë çfarë ke? Dhe i tregon Ebu Bekri radiallahu anhu për hallin e tij dhe pejgamberi që i thotë, po pse nuk më zgjove? I thotë nuk desha me e prish rahatin tënde. Ndalu pak saktë. Banu Ebu Bekri i kohës tane, duke mos e prish rahatin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, me veprimin asaj çfarë pejgamberi nuk është razir për te. Banu Ebu Bekri i kohës tane duke praktikuar çfarë pejgamberi tan i pëlqen në agjërimin tan, në adhurimet tuaja, në komunikimin tan, në punën tanë, në përsosmërinë e asaj për të cilën je këtu, për të vepruar dhe për të dëshmuar në këtë botë kalimtare. A nuk ka thënë pejgamberi jon alayhi salatu wasalam se Allahu dëshiron nga robi i tij që kur të veprojë një punë ta përsos atë. Që do të thotë se unë si individ musliman jam i përsosur. Shkoj drejt për sosmëris, pa tjetër. Që do të thotë se ne si komunitet, si bashkësi muslimane, jemi bashkësi vlerash, që prodhojmë vlera, që prodhojmë për sosmëri, që prodhojmë dignitet, që prodhojmë vlera morale, që përhapim vlerat e familjes, që rujmë unitetin dhe forcën e karakterit tonë, edhe si shqiptar në veçanti, me këto vlerat e islamit, dëshmohemi si një komunitet vlerash, dhe si një dëshmi e dashnisë Allahut në tokë në përmjet praktikimit të asaj që është tabani i jonë kombëtar, dhe që është tabani i babalarve dhe qyshërve tanë, dhe që është mundi dhe djersa dhe sakrifica dhe besa dhe amaneti i atyre, që tanë jetën e ty në jakushtuëm Zotit dhe gjithësis duke u ba, prej atyre që bota thotë shqiptar të mirë, njerës të besës, njerës me karakter, njerës me moralë, njerëz me mikpritje, njerëz me bojari, nga na erdhen këto? Nga traditat dhe sunetet e pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, që dikush prej nesh sot në mënyrë katastrofike mundohet me na e përkufizuar sunetin thjesht në bartjen e një shkopi në dorë, në atë që i thojnë miswaku. Të dashur të shtrenjtë, për ta përfunduar hutbën e kësaj xhumaje, e jani të bëjmë një pyetje, të cilën e drejton mendimtari edhe shkrimtari i famshëm egjiptian Abbas Mahmud al-Aqqad. Aqqad i famshëm ka një fjali. Thotë, po sikur të rikthehej Muhammedi alayhi salatu wasalam dhe ta shihte realitetin tonë. Kjo është një pyetje që sillet në përbërbëllat e mendësive të shumë intelektualëve. Po sikur, kjo po sikur zakonisht e këni hap derën e shejtanit. Ne nuk kemi nevojë me thënë realisht, po sikur të kthehet pejgamberi alayhi salatu wasalam. Sepse ne përpara pejgamberit alayhi salatu wasalam jemi për herën në mikqyrën e Allahut. Do ti vendos veten tënde dhe pyet veten tënde, Allah subhanahu wa taala që është duke të pa dhe është duke të ndihë dhe je në vëzhgimin e tij në çdo moment. A është razim aq çfarë ti bën dhe pejgamberi jot alayhi salatu wasalam, nëse do të ishte do të shihte, a do të gëzohej aq çfarë ti bën? Edhe nalu këtu edhe thuj, pa tjetër që unë jem incitun dhe iftun për të njëtë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, pra traditën e tij. Dakor? A nuk është sunetin e pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, ajo çfarë thotë dhe e përmenda pak më përpara, se Allahu donë ma gjithë se cili për jush që kur të veproj një vepër ta përsos, atë, a jeti i përsosur në punën tane? Ti si inxhinier, ti si mjek, ti si farmacist, ti si inxhinier kompjuterik, ti si student, ti si mësues, ti si imam, ti si mufti, ti si, a jeti i përsosur? A jeti praktikues si sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam? Allah. Ose kur urdhon të thotë khairukum khairukum li ahlihi, ma i miri për jush është ma i miri me familjen e tij. A je praktikant i këtij sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam në marrëdhënie me bashkëshortën tënde, me fëmijët tu, me nanën, me babën, para bashkëshortës dhe fëmijëve, me motrën, me vllahën, me farefisin? A je praktikues i sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili thot se ai i cili beson Allahun dhe në jetën e përtejme, le të flas mirë ose të hesht? A praktikojmë ne këtë sunet të pejgamberit alayhi salatu wasalam? Ai që beson Allahun dhe jetën e përtejshme, le ta nderoj mikun e tij? A jemi ne mikpritës? A jemi praktikues të këtij suneti të pejgamberit alayhi salatu wasalam? A jemi ne prej atyre që praktikojnë një sunet për të cilin pejgamberi thot: "Mirë ajo shtëpi që nuk e pret një mik"? A ja hapim derën e njëri tjetrit? Apo po ngushtohemi çdo ditë e më tepër?
dhe po i mbyllim dyert e njëri tjetrit çdo ditë më tepër në emër të zhvillimit të kohës, të zhvillimit të jetës, të ritmeve dhe dinamikës. Jo, jo. Se ne pretendojmë dashninë e pejgamberit dhe pretendojmë praktikimin e sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, e ata bajmë atë me çdo mundësi që kemi dhe në çdo thirrje prej thirrjeve të pejgamberit ton alayhi salatu wasalam. A jemi praktikues të sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam që thotë largoje të keqen nga rruga e muslimanëve. Nëse unë e di se një veprim i caktuar të bën dëm ty, familjes tënde, vëllezërve tuaj, parefisit tënd, unë përpiqem me larguate, kjo është sunet e pejgamberit. Nëse unë e di se një ty do vjen një e keqe prej me apo prej dikujt tjetër, apo ka pa një të keqe për rrethet, përpiqem me larguate, kjo është sunet e pejgamberit tani sot. A e bajmë ne këtë? A e bajmë ne këtë? Apo do të rrim duke tunë misvaku ditë, na? Në emër të praktikimit të sunetit dhe tu nuk ka diçka të keqe, misvaku është pjesë e sunetëve, pa tjetër, është pjesë e rritjes së higjienës së gojës, është shumë e rëndësishme. Por, para se me mritë të higjiena e gojës, ka qindra e qindra veprime që duhet me i praktiku dhe me thanë, unë po zbatoj sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Sunetin e pejgamberit të dashur të mi është lodhje, është dinamik, është veprimtari e pandalshme, nuk është thjesht një lëvizje rutine, apo një shfaqje, apo një ekzibicion. Për të thënë se ja, unë jam praktikues i sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe për ta përfunduar, a jemi ne praktikues të sunetit të pejgamberit alajhi sallallahu alajhi wasallam, i cili urdhëronte dhe thoshte: "Irhamu turhamu", më shironi që të mëshiroheni, "e dhfiru yughfar lakum", falni që t'ju falen gjunahet. A jemi falës ne, a jemi tolerues ne, në marrëdhënie brenda familjes në radhë të parë. Me shoqërinë tonë, me parefisin tonë, ne që thiremi për të toleru dhe për të falë, jeshtë familje dhe jeshtë komunitetit tonë, nuk duhet me lanë pastore asesi falin e tolerancën mërëna neshë në ratë të parë. Dhe se nuk e duhem dhe nuk e respektojmë dhe nuk e mshirojmë dhe nuk e falim dhe nuk e tolerojmë njën i tjetrim, shfar besimtarë dhe shfar muslimanë është jemi. I lutem Allahu Subhanahu Teala për hapin e kjo në ditëve dhe netve të begatat e këti muaj të mandushëm të Ramazanit, me na fal, me na mshiru, me na udhëzu drejt ma të mirës. I lutem Allahu Subhanahu wa Taala mirësin me të cilën ju ka begatu ju këtu në mërgat, me e trashigu prez mas prezim nër fëmijët tuaj, dhe shemulli i juaj dhe i babalarve tuaj me u ban model udhëzimi dhe udhërëfimi për të gjithë ne dhe në ditën e fundit. Ju jeni ambasadorët e Islamit, ju jeni thirësit drejt vlerave të Islamit, ju jeni mbrojtësit e dignitetit kombëtar, ju jeni përquësit e harmonisë kombëtare, ju jeni përquësit e vlerave më të mira të këtij islami, dhe për këtë duhet me quë rahmete pa kundësisht për babalarë dhe gjyshërit, me fëtyrë të bardhë, e me zemër të ndritun, e me për ullin të Zotit të gjithësis, që ju më kuën me këtë dashni të madhe për Allahun dhe pejgamberin alayhi salatu wasalam, dhe u banë trashëgimtar të denjë të shkuarve krenar me fejen dhe bekimet Allahut në jetën e tyre. Allahu ju dash, Allahu ju mëshiroft, Allahu ju begatoft, ju apranoft agjërimin e Ramazanit dhe kret veprat e mira dhe na bashkoft për të mira në këtë botë dhe na baf faqebardh në jetën e përtejme dhe na baf për atyre që bashkarisht shkojmë dorë për dorë të kroj i pejgamberit alayhi salatu wasalam për të pinë nga durrët e tij dhe për t'i thënë ja Resulullah, e kemi majt besën tënde. Ja Resulullah, jemi të shmuar në mesin e popujve si bardhit dhe ruajtësit e amanetit tanë dhe besës tanë. Ja Resulullah, ne të pim nga durë tuaja dhe të shohim etjen e gjithësis dhe të shijojmë mirësitë dhe bekimet e Allahut në përmjet durve tuaja e në përmjet tyre të hymë drejtë në edheve dhe Zotit tonë. Allahumma amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.